las më të thamë si këshyri, he si këshyri, pëse më të më këshyri. E këshyri ma shumës. To më zmi dorës më këshyri, këshyri na e dhe shbi, ja. Po me nej. Në këto turma të njerëzve, shumica për tyre janë edhe famna. Kështu zakonisht famnat në përneja janë ma të kuruara. A të ndoni his për kësaj pjesë? Hajtë jajke njerëzve, që jetë më këshyri, a lanë dërtonë. Qa famnat? Që për e se femë në diçka? Që të lepë e folja se. Hajde. Që shke dhe njerë që kam fajnë. Që gjë, a për shem femë në që e në diçka të femë në që ti. U bënku interneti. U bënku jajki. Në këto neja edhe këto festivale, kryesisht ma shumë dominojnë femrat, le themi, edhe në këto raste janë pak ma të kurume, ma me detaje. A të ndoheni heç prej kësaj pjese? Pa e pëllodhët njëri. A i kuj fokusohë në punë si këshyrje. Oshtë i pa motive normal. Jo, valas për të thamë si këshyrje, he si këshyrje, pëse më zmi këshyrje. E këshyrje ma shumë asë. To më zmi dorës mi këshyrje, këshyrje na e dhe shbi, ja. Normal është. Ha, ja, ki? A kom keq? A kom keq atë alash? Qa të? Ja, ki, dishin shumë shkurt për përgjigjet. Ska me pojtë për femna, ti me gotë, a përdem me pojtë për femna. Unë në ashtë aja kshanis me shkryu një liber për femna. Qka i keni punë kështu me jetën dashurore? Dashurore, si private, a? Unë jam single, jam i dashuruar veç në jetën, në kërkën tjetër, edhe nonën temë që... Si në jetë, në jetën temë. Edhe nonën temë, jam koni dashurum, për nona jam kanë dru jetë para 6 mujve. Edhe falem dirit, kështu për ndryshë jemi dashurum veç një jetën tame, personale edhe në karierën tame. I dashurum. Që kje jetë apo dyshoj kush ishtë? E dojnë atë dëtë. Se ma si nga duha, sa vëdim, po dëtë... Kje që ka puna. Për ndryshë... Po. Të hapër jemi, apet. Ti po pollo dhe për jajke, në? Po dhe se shok e dëmë që... Po i dëmë. Në zunë. A ishit lidh me naj ftyrë publike, këngëtare në këtë rast? Gjithë. Pse? Pse ju? I hopën, apa? Okej, është e poro që pështot, a di që lifestyle jam me të komu pështot gjithë. Ideja e shkëmbimit të shumë endimeve ose të shumë, që me thonë, të shumë që aty në idejave e di që i kemë të njëta. Kanë me kontë përbashta, që shdo kohë. Kuptoni ma letë. Po. Së është të thonë me ftyrë publike, po dhe artiste me konë, që ka dukoft artiste, e di që kuptona ma letë me to. Që është dukoft? Po në këtë njërë artistike, po. Po në ashtë të one kësha thonë, me pas pak një onë tjetër. Në ashtë ta jo, vëqë me jetën e njajtë, se bolë rëthëkona me qatë tjetë. Në ashtë të one kësha thonë, më konë pak out, jashtë kësoj. Ma një jajki, bro. Se pëndrejse. Qa pas ka thonë, djem i lutëm që t'i se po më interesën. Qëmë ta përrejshu vloga, vishta se din që ka thonë. Po dhe, e popli? Popli behat. Po dhe artiste popull janë, pjesë popullit janë, janë i najtë. Pasu në stash që si shalidh, po edhe i shalidh, a pëtën. Po dhe,